Të paktën 42 persona gjetën vdekjen dhe më shumë se 80 të tjerë u plagosën nga një shpërthim në një xhami në qendër të Damaskut, raportoi media shtetërore siriane. Televizioni shtetëror tha se shpërthimi ishte një sulm terrorist vetvrasës, ku mbeti vrarë dhe një udhëheqës fetar pro regjimit sunit. Mohamed al-Buti, 84 vjeç, ishte një mbështetës i patundur i presidentit Bashar al-Assad dhe imami i xhamisë historike An-Mayat në Damask. Ky është një sulm frikacak dhe çnjërzor. Njerëzit mund të zgjidhin konfliktet nëpërmjet dialogut, e cila mund të sjellë rezultate të mira, tha një klerik i cili ishte i pranishëm në vendngjarje. Në një nga fjalimet e tij televizive, Buti përshkroi rebelët që luftojnë për të rrëzuar presidentin Bashar al-Assad si fundërrina. Gjithashtu ai përdori pozitën e tij për të thirrur sirianët për të bashkuar me forcat e armatosura dhe për të ndihmuar të mposhtin rivalët e presidentit Assad në këtë konflikt dyvjeçar. Xhamia ishte gjithashtu pranë zyrave të partisë në pushtet, si dhe institucioneve të tjera qeveritare.